kampanje ndodhem pikërisht në sallën ku do të mbahet ngjarja e ditës së nesërme, takimi i kryeministrit Edi Rama me përfaqësues të diasporës në Atin, duke çelur kështu edhe le të themi turin e tij me në të gjitha ato vende që kanë shumicë me qytetarë shqiptar, për të parafruar diasporën atë që konsiderohet si Shqipëria 2030 në programin e madh të Partisë Socialiste, por gjithashtu edhe në ambicien e kryeministrit Edi Rama për të rienergjizuar Partinë Socialiste, duke patur parasysh që pjesë e këtij turi të kryeministrit shqiptar do të jetë edhe ai me strukturat e Partisë Socialiste në Greqi, ku gjithashtu do të ketë pritet të ketë edhe antarësime të reja. Kryeministri do të mbërri këtu në Athinë ditën e nesërme në orën 11:30 me orën lokale të Athinës, së bashku me zonjën e tij, por gjithashtu edhe me një numër të konsiderueshëm të përfaqësuesve të qeverisë, por edhe përfaqësuesve të akademisë diplomatike, duke parë parasysh që bashkalidhen dy eventet, ai qeveritare me atë ngjarjen partiake, do të ketë forca të shumta sigurie, jo vetëm ato zyrtare që garanton policia e shtetit helen, por gjithashtu edhe do të ketë një prani të sigurisë private, të cilët do të kujdesen për mbarvajtjen e këtij eventi. Ndërkaq që mund ta ndiqni në pamje që ne përcollëm pak më herët, janë në përgatitjet e fundit salla në cilën do të zhvillohet takimi i ditës së nesërme, i cili parashikohet të nisë rreth orës 12 deri në orën 14, ku do të ketë gjithashtu edhe një event kulturor me përfaqësues të shquar të muzikës shqiptare. Ndërkaq që parashikohet pas takimit me përfaqësuesit e diasporës, salla brenda parashikohet të ketë të mbajë rreth 5 deri në 6000 persona, duke ju referuar edhe le të themi ulseve të parashikuar në pjesën qendrore të kësaj salle, përveç ulseve anësore të këtij ambienti teje të madh në cilën organizohen evente të shumta këtu në Athinë. Për të vjuar më pas, edhe ka një hapësirë goxha të bollshme për rreth këtij stadiumi, i cili mund të shfrytëzohet nga gjithë ata qytetarë që do të duan të ndjekin mesazhin dhe komunikimin që kryeministri Edi Rama do të ketë me përfaqësuesit të diasporës. E ndërkaj, gjatë ditës së nesërme parashikohet edhe një takim me rreth 200 përfaqësues të biznesit, janë 200 shqiptarë të suksesshëm, të cilët gjatë tyre 30 viteve emigracion në Greqi kanë arritur të krijojnë bizneset e tyre dhe të jenë një shembull në shoqërinë helene, sa i takon në temi paqes, mirëkuptimit, por natyrisht edhe tolerancës. Në fakt, ditët e fundit, Jonida, ju e keni përcjellur, të Sh24 e ka përcjellur, dhe gjithashtu edhe rrjeti radio-televizionit shqiptar se ka patur, le të themi, qëndrime skeptike nga ana e përfaqësuesve të opozitës greke dhe të partive nacionaliste, të cilët e kanë parë me një sy skeptik vizitën e kryeministrit Edi Rama, madje ka patur zëra prej tyre të cilët kanë kërkuar që kjo mos të zhvillohej, por natyrisht Greqia është një vend demokratik, një vend antar i Bashkimit Evropian dhe nuk do të mund të falte të ndodhte le të themi një incident i këtyre përmasave, ku kryeministri i një vendi me një minoritet apo me një diaspor me rreth 1 milion në shqiptar nuk të mos lejohet të takojë qytetarët e tyre. Referuar kjo edhe një vizite rreth 48 orë më parë të përfaqësuesit të një prej partive greke, i cili normalisht zhvilloi takimet e tij në Dropu me komunitetin grek që ndodhet atje. E ndërkaq dua të theksoj gjithashtu që vazhdimisht gjatë ditëve të fundit është përcjell me mjaft interes vizita e kryeministrit. Unë këtu në ambientet e stadiumit kam takuar përveç disa prej kolegëve shqiptarë që kanë udhëtuar nga Tirana për të përcjellë agjendën e kryeministrit, por natyrisht edhe disa prej gazetarëve të mediave greke, pritet që gjithashtu numri i tyre të jetë i shumtë, edhe pse partitë nacionaliste kanë kërkuar që agjenda e kryeministrit Edi Rama të mos përcjellet dhe të mos bëjë, le të themi, të mos bëhet mediatike për të humbur në një farë mënyre popullaritetin apo mesazhet që ai do të përcjellë. Kryeministri në fakt është kujdesur, ai ka deklaruar duke thënë që nuk do të ketë asnjë deklaratë e cila do të ndërhyjë në politikën e brendshme të Greqisë dhe natyrisht nuk do të ketë asnjë deklaratë tjetër e cila cënon marrëdhëniet mes dy vendeve, po ti referohemi në fakt zhvillimeve të fundit, marrëdhëniet mes kryeministit grek Mitsotakis dhe kryeministrit Edi Rama
duke në si të ngrira për shkak të kandidatit për kryetar të bashkisë Himarës, por gjithashtu duhet të theksojmë edhe faktin tjetër, që vetëm në tetorin e kaluar, kryeministri Edi Rama ishte pjesë e një ceremonie të posaçme, të mbajtur në Dropull për me rastin e vendosjes të bustit të babait të zotit Mitsotakis, një përfaqësues i shquar i politikës greke në 10-ra vitet e fundit, i cili është vendosur në sheshin e Dropullit. Të shpresojmë që këto marrëdhënie disi të ftohta në dukje mes dy vendeve të shkojnë drejt normalitetit, sikurse ata ishin më herët, dhe të dy vendet le të vazhdojnë bashkëpunimin edhe e frytshëm, sikurse e kanë patur edhe më herët gjatë tre mandateve të kryeministrit Edi Rama, për të zgjidhur edhe ato çështje që kanë mbetur pezull, sikurse është çështja e detit apo dhe çështja e fundit. Të shpresojmë që dita e nesërme me masat e marra nga Partia Socialiste për pjesën sa i takon antarësimeve të reja të partisë, pasi zoti Klosi ndodhet këtu në Athinë prej ditësh në fakt, me herë pas herë ai ka mbritur në Athinë për të kujdesur për zhvillimet sa i takon pjesës politike, duke patur parasysh edhe faktin që aktualisht gjithë Partia Socialiste në Tiranë dhe në të gjithë Shqipërinë është duke ndërmarrë një, le të themi, një votim të gjërë sa i takon në strukturave drejtuese të Partisë Socialiste. Është i limituar qëndrimi këtu, Jonida, për shkak të masave, dhe ne do të kemi lidhje të tjera për vetë faktin se punojësit e sigurisë, të cilët merren me përgatitjet për ngjarjen e nesërme, na kërkojnë të largohemi nga kjo zonë që konsiderohet si një perimetër i sigurie për të shmangur kështu çdo destabilitet të mundshëm apo çdo incident që mund të shkaktohet. E qartë, Denata, unë të falenderoj shumë për të gjitha detajet. Të nderuar teleshikues, ne ishim në këtë lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren tonë Denata Shkodrani, e cila ndodhet në Athinë dhe po ndjek nga afër pra takimin që kryeministri Edi Rama do të zhvilloj ditën e nesërme pra në kryeqytetin Helen. Tashmë do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare.